Ndrojmë tani temë. RTK sjellson të reportajin nga Zabërgja e Mitrovicës. Nga atje ekipi ynë sjell vendin ku gërshetohet bukuria me historinë, por për te bukurive natyrore, edhe atje banorët e mbetur kanë mjaft halle. Në shkollën e fshatit, ku dikur kishte mbi 100 nxënës, sot kanë mbetur vetëm 10 prej tyre. Ndjekim reportajin përgatitur nga Besart Galica. Është një nga shumë fshatrat e thella të Mitrovicës. Një nga vendet ku gëshetohet bukuria me historinë. Kjo është Zabërgja që koloritin e ngjyrave i ashton stina e vjeshtës. Por për te bukurive natyrore, edhe këtu banorët e mbetur kanë mjaft halle. Kjo është rruga e pasfaltuar e cila po detyron banorët e fshatit të Zabërgjës të komunës së Mitrovicës që ta praktisin fshatin, një fshat i cili gjendet në një lartësim bidetare prej 1225 metra lartësim bidetare. Kjo është shkolla e fshatit që dikur kishte mbi 100 nxënës, por sot kanë mbetur vetëm 10 nxënës. Madje mësuesi Xhafer Feza ka vetëm një nxënës. Mësuesi shqetësohet për gjendjen në fshat, e po ashtu edhe për numrin e pak të nxënësve. Në disa prej klasave ka vetëm nga 2 nxënës. Nuk muna me punu në grupe, sa është një nxënës krejt, nashta, po muna me thonë që bëhet edhe pak, të nxënës e kalën pak monotoni, kështu që nuk është edhe lehtë me punu me një nxënës. Por, si ndodhe që Zabërgja të mbetët kështu e zbrazët? Mungesa e infrastrukturës, veçanërisht e asaj rrugore, si pas kryetarit të fshatit Adil Fejzës, ka bërë që bashkëshatarët e ti të braktisin këtë vend. Dje një dhimbje shumë të madhe dhe një aspekt shumë të uftot njërit në të mija kur e shuhen që një bashkë venda si jurni po shpëngullet pik të ushit Mitrovicë për shkak të kushte. Tja këtesh shpinë në Zabërgjës nuk është letë, të letë nuk i kishin as ata që e lanë, por më të fort u treguan këta që janë aktualisht, pasi përbaluan gjdo vështirësi për të arruajtur njën nga kujtimet më të veçanta, një histori që nuk do të harohet kur, atë të luftës lavdishme të UÇK-s. Nexhati është një nga ish ushtarët e UÇK-s, i cili Zabërgjën e viziton shpesh. Zabërgjën e kujton shumë, është një vend ku këta i kanë hopë dyrë të mënë kërë kemi orë në masportit, celullet e porë që janë të melut një sitit porë të UÇK-s, në pikrishë këtë fratë këtë. Janë në për zonë qollës, po në mërëna jo, apo të dy jo mas shumëti, janë në zonë alopit dhe mënë që i kanë bëhë servitit ushtarake dhe kina, edhe ta jenë të melut dhe mënë të njësitit veta këtë në Zabërgjë që i kanë kërë. Mundësit për të mbjetuar në fshat për Nimon Fejzën janë të mëdha, pasja i tash më zotron një fermë në të cilën ka kultivuar rreth 20 krer lopë. Por edhe Nimoni nuk është që këtu ka arritur letë. Pa kësha pasin nevoj me pas, ndihem me rritë kapacitetin, hala fermën me rritë, me zënu, edhe me bomë në kushtën pak ma moderne. Dashuria ndaj vendit, ndaj natyres, edhe ndo një dit do t'i mbaj edhe këta pak banor këtu. Nëse institucionët si Komuna e Ministria Infrastrukturës nuk ua asfaltojnë rrugën prej 7 km, atëherë ky fshat, si shumë të tjera, pritet të braktisët.